Mbi 1000 demokratë nga Elbasani do t'i bashkohen protestës së thirrur nga ish kryeministri Sali Berisha në kryeqytet për të hyrë në ambientet e stelis blu. Kujtojmë që nga Elbasani ish kryeministri Sali Berisha gëzon një mbështetje maksimale. Mbi 1000 demokratë u nisën sot nga Elbasani për të marrë pjesë në protestën e thirrur nga ish kryeministri Sali Berisha para stelis blu. Nisën nga qyteti në kërthisë të Shqipërisë u krye nga selia e Partisë Demokratike në këtë qytet. Ku protestuesit udhëtuan me mjete private dhe autobus. Kujtojmë se në Elbasan, Zoti Berisha ka mbështetje të gjerë, pas i pari që u pozicionua ka të ishte deputeti Luciano Boçi, mandej figurat të tjera të rëndësishme përfshirë dhe sekretarin e PD-s në Elbasan, Blendi Himçi, pjesë e komisionit të rithemelimit Partisë Demokratike. Protestuesit argumentojnë arsyen se përse pranuan të i bashkohen, dërsa listojnë se arsyeja kryesore, është gënjimi që kanë pësuar prej Lulzim Bashës. Basha na ka lanë baltë. Ka ka tratu si elektorat, mu kam qenë prova ti dhe 2021, a i në shiti, në banin, në la rrugve. Pas punon me Edi Ramën, kam besim ke Berisha, këtë vje i fa drejtësie ke pëtëja. Zoti Basha ka quajtur këtë protest si kundër Amerikës, ju si mendojnë? Përse shlidhe ka me Amerikën, ambasadori Amerikanës që kam punën e vetë, në punën tonë, shlidhe ka me partite, e ambasadori që kam punën me shtetin. Janë banda, thot, lullë krimineli, ja. Imi të 90-ës, ja. Ja dhe lulli që kemi manë fund, se i kanë rinovue, ja, me fotografi. Se vendosët i bashkohesh protestës? I bashkohem se nga traktoj lullë Basha. E kemi mbështet kalu një drejtu si partije nga gjithë drejtu si e partijive të gjatë tha të majta. Këmë protestës për regjimin që kërkon Lulë Bashat kryoj ka qip demokratëve. Edhe jam me pachet, nuk jam me dhunën që Zoti Bashat duhet të lejë se demokratët i trahtoj. Keni ardhur enkas nga Italia për protestën e sotme? Po. Arritën komunistët sa dhe përdorën të mamat e batutën italiane, divizat di impera. Me Berishën, apo? Pa. Berishën, partia demokratike e ka vendin e vetë. Edhe nuk, askush nuk mund të në përkam vullnetin e zjesëve shqiptarë. Jeni zhgënjur nga drejtimi i Bashës? Shumë, jashtë zakonisht, shumë. Qëfar me ndoni për gjitha ta qytetarën të cilën mbështesin sot Bashën? Ato kanë mendimin e tyre. Pa nuk duan respektuar dhe ata? Shumë duan respektu, por nuk mund t'i respektojnë, ato duan t'i respektojnë veten. Unë dojë i bashkohën bre se jemi zhgënjyrë nga kjo Lulë Basha, jemi shumë zhgënjyrë. Edhe unë s'kuptoj vetëm i gjanë. Si ka mundësi që ky pa e përdorë këtë dhunë kundra demokratëve, kundra nesë që e kemi zgjedhë. Ne ku s'kemi qenë mas Lulzim Bashës, po këte që po bon Luli, po gënjen veten e vetë. Nisja nga Elbasani për shkak të afërsisë me kryeqytetin u bë rrethorës 10 të paradites.